Ai se bevu beti vetëm ushtria, atë e kapi policia ushtarake në 2008 në janar, në 5 janar të 2008-ës, edhe e quen në Bonavit të Vlorës. Atje në Bonavit të Vlorës nënti një muaj, edhe në datën 2 shkurta i ka iku në reparti. Iku për Greqi, E la ku përgjysëm e ushtrinë. la për gjysmë, e fjalë iku e ashtu ushtrinë, e la fare. Aty pasaj iku edhe mori në Athina, ishte në Athinë, kur mori telefon. Kur Juve mori, ju njoftoj si baba që e kishte lënë ushtrinë. në tha, Erdi në shtëpi, erdi në Berat aty nuk ku erdi, jetoni. iku direkt e i për Nga në, ushtria, nga po, Vlora. në Vlora, në Bonavia. Po. Aty më merë në telefon, i thashune, ase je mirë aty, thashune, ja, iku edhe 2 muaj, ja, ikën 2 muaj. Ika në reparti, tha, jam në Athinë, tha. Po qa thua, jam në Athinë, tha. Aty pasaj vazhdoj punën atia, Po pse dhe kishte lënë ushtrinë, ku vetëm pak muaj kishin ngelur nuk i dhe e ashtu, kryente? aji Po? donë edhe 1 vit e ca, se aji 1 muaj kishte berë. Një muaj Një kishte muaj një kryer ushtri kishte ushtrinë. berë. Një djalë i ri që nuk donte ta Nuk e kryente këtë donë dhe detyrim. ushtrinë, nuk e donë dhe ushtrinë, kur më vjen një telegram në Gjukatë e Vlorës, nuk e marrë atë komunë, atë e unë letrën, nuk e marrë. Edhe më thotë ajo komunës mua, do da këthejmë prapë. Si duash bejë, thashu, unë s'di quni ku e kam, thashu ne, se kishte Kërkohesh gëzimi, kërkohë e shatere se... që lën shërbimin ushtarak Po, përgjysëm, po? aji kur ashtu, kishikur, nuk foli me për 10 mars, nuk foli me. Në aprili pas të e ma dërguan atë letrën mua. E qartë, një muaj pasi kishit umbur Po, një kontaktet. muaj. Në atë kohë pas të e, vinja dy polica. E qartë, po. Vinja dy polica dhe aty të shpia, më thonë mua ta, ku e ke qunë? Se di, thashune. Po ka qenë qeshorë. Nuk e di, thashune, se ku eshtë. Ka ikur, për ben 2-3 muaj që ka ikur, i thashune, në 10 mars, i thashune, aji preu mardhenit, nuk e di, thashune. Aty vesteja, erë më tha, më firmos që këtë dokumenti, tha që ka mardhur unë këtu, tha. Po, që e kishtë dorëzuar. Po, që e dorëzova. Po? Po mirë, thash, bjerë, edhe firmosa unë atë letrë. Edhe më thotë që mua, shiko, tha, nuk ka ikur vetëm qënë i jotë, tha, në reparti, se ne nga ka dërgua reparti, tha, pa ka ikur nja 10 veta, tha i. Po në të njëjtën ditë kur kishte ikur djali Po, juaj? kishin ikur nja 10 veta, nja 10 ushtarë, Të dje. 10 ushtarë të cilët e kishin braktisur ushtrinë Po, dhe ishin larguar nga reparti, po? kishin ikur, kanë ikur shumë, tha i polici. Se di, thashun, di unë pata oficerat atje, qarë uajtën, thashun. Qyshi nuk i majtën ushtarët ata, thashun, qa? Kujtim, ju si baba, çfarë dyshoni? A kishte ndonjë arsye djali juaj të mos kontaktonte? Sepse mënyrën se si po marrëfeni, këto informacione që po prezantoni këtë pasdite, ti e përshtypjen që Ja, ati si ka ndodhur unë diçka e keqe në Athinë. Them këta që i mundet këtë edhe frikë në Austria, që isha tek se mundet ashtu, po Se u tani... ndoqë penalisht, do shta është trëmbur Po, pikërisht? atë them unë, ati e kam pikësunimin unë, mase ka frikë në Austria, në ajo smera, ku i ndihmë se si e ka të rëzin tani, po. A i ka qënë vetëm 22 vjeqë në atë kohë, kur 22 humbët vjeç ishte. kontaktet. Po ishte shumë punëtore, shumë i mirë. Shumë i dashur me njerëz dhe me njerën, me tjetëri, ishte shumë i mirë, shumë. A e shmartuar, a e bashketon, zdije tani se si e ka të rezin tani e ise, unë për E vërtet. ato A i sot i 12 bie vjetë 10, së di 34 farës. vjeç për 35 vjeç. Po, Ka kaluar plot 13 vite dhe nuk e dim. 13 vjetë. Nuk e dim çfarë ka ndodhur me fatin e djalit tuaj. E di Pernia tani, qatë themi, nuk... Na qanë syri, na qanë zemra qësë... Le gruaja njerë gruaja... I bie edhe të fikë që e smuresh, nuk duron edhe dot, e bilis, unë du ta mirë jam sot, por nuk duron dhe dot, në ajo e lash. Neve gëzojmë tjetë mirë e i edhe inshallah në një telefonat të bëjmë, po të shikon jetën e ti atje, ku eshtë, vetëm një telefonat që të pak të tjetë gjallë, atë gëzojmë, atë lusim, tjetë gjallë, se si e ka të rezin e i.
Ndërkohë një informacion që erdhi zoti kujtim në familjen tuaj, erdhi nga një bashkëfshatar, mos gaboj, që e kishte takuar rastësisht në një stacion autobuzi. Ishte në Athinë, po ai faktikisht nuk e dinte që Gzimi nuk fliste me neve. Që kishte humbur kontaktet. Po, nuk e dinte. Po. Edhe kur më kishte parë këtu muaj në studio, ju dha më një herë informacion. Po, më tha muaj të shtëpi, orë, tha, ti për çfarë ishe ti? Orë, kështu kështu i thash. Po Gzimi tha, je takova, unë tha, ai në Athinë tha. Po unë isha me makinë, tha ai, se kisha me një dy punëtor, tha ai, po ikem në punë, tha. Edhe takova Gzimin atje, po nuk i thash gjatë se s'di jam gjatë, tha ai, për këtë punë që e smerte. Po. Ai kishte leverdiqe të gënjende, zham, më dha shumë. 2018 ka qenë, fundi viti 2018. Po, aty 2018. Dua ta mbyll me një mesazh që i drejtohesh djalit pas 13 viteve. Mesazh unë i drejtohem djalit tim e të atyri që kanë ikur si djali im, që inshallah u ktheheshin për familjet e tyre, edhe në qovë se s'kanë të rezit të kthehen, të marrë njerë telefon, të marrë njerë baban, njerë nenën, vlana, këtë ta kënë më të të rezitur, më të atë që të marrë njerë, ata, të tërë ata, edhe ju urojnë të tërë, ata që kanë marrë, isha la, mase zdijet kthehen për shpira, marrë në njerë telefona, që isha të kështë tani, mase isha la.